Skandal me listat zgjedhore në një parking në Tetov janë regjistruar 259 votues. Deputetja Parlamentit Europian Tanja Fajon ka shprehur për kraje të plot për prokurorin speciale. Maqedonia do të marrë rekomandim të kushtëzuar për fillimin e bisedimeve për aderim në Bashkimin Europian. Policia vazhdon me hetimet për dyshimin e keqtrajtimit të fëmijës 2 vjeçar në Qerdhen Fidani. Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me lajmet qendrore këtu në televizionin Shenja. Një rast skandalos doli në pah me publikimin për shqyrtim publik të listës zgjedhore. Televizioni Shenja, duke analizuar listën zgjedhore, zbuloi 259 votues të vendosur në adresë të njëjtë. Në atë adresë madje nuk ka asndonjë objekt, por bëhet fjalë për vend parkim. Ta ndjekim kronikën. Pas publikimit të listës përfundimtare të votuesve për të cilën anëtarët e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, por edhe katër partitë më të mëdha thanë se është pastruar përfundimisht nga votuesit e dyshimt, televizioni Shenja zbulon një rast skandalos me votuesit në Tetov. Në një adresë në këtë qytet janë evidentuar 259 votues, që të gjithë janë nga familje të ndryshme dhe mbajnë biemra të ndryshëm. Ata janë evidentuar se votojnë në një vend votim, ndërsa jetojnë në rrugën Ivo Lollaribar, numër 000. Ekipi i televizionit Shenja vizitoi këtë adresë për të parë objektin gjigant që duhet t'i kishte grumbulluar të gjithë këta votues, por në këtë adresë nuk gjetëm pallat, e madje as edhe ndonjë kasoll, por vetëm një parking të zbrazur. Parkingu që shihni prapameje është vendi ku sipas listës zyrtare të KSZ-s jetojnë 259 votuesit. Kjo është adresa Rruga Ivo Ribarlola, numër 0. Për të konfirmuar se mos vallë pransaj ndodhet ndonjë objekt gjigant i cili ka në vetë gjithë këta votues, ne kontrolluam objektet përreth. Në kraun tim të ndjath ndodhet objekti i Muzeut të Vjetër të qytetit, ku nuk ka asnjë banor. Ndërsa në kraun tim të majt ndodhet objekti i Bashkësisë Lokale Gamgam, ku përveç banorëve nuk ka asnjë nënpunës. Banorët e kësaj rrugë në një bisedë jo formale thanë se më herët në këtë vend ka pasur një shtëpi të vjetër dhe të pabanuar. Në të më pas janë vendosur një familje e varfër, por pas një kohe shtëpia ishte përfshirë nga zjarri dhe ishte djegur e tëra. Më pas në vendin e shtëpisë është ngritur ky vend parkim. Disa nga banorët, të cilët gjatë kontrollit në listën e votuesve shumë më herët kishin vërejtur këtë fenomen, thanë se para kontrollit të votuesve fiktiv në këtë adresë ka pasur rreth 150 votues. Por gjithnjë si pas rëfimeve të banorëve, numri votuesve në këtë adresë pas kontroleve të kryera nga institucionet në vend që të ulet, është rritur deri në 259 votuesit aktual. Ndryshe paraqitja 10 votuesve në një adresë banimi në Shkup dhe vendbanimet të tjera, ishte shkaku kryesor që partit në Përzhinë u dakorduan për një metodologji të re të pastrimit të listës e votuesve, metodologji kjo që si duket, si fryt solli 259 votuesit në këtë adresë pa objekt në Tetov. Mbi 6300 mërgjimtarë janë paraqitur për votim në diaspor në njësinë e 7 zgjedhore. Prej tyre janë pranuar mbi 5700 paraqitje. Nga KSZ-ja thonë se ky numër është shumë i vogël dhe se nëse vazhdon ky trend rrezikon të mos mbahen fare zgjedhjet në diaspor. Qytetarët e kontestuar në listën zgjedhore dhe votuesit e diasporës vazhdojnë paraqitjen e tyre për të votuar. Nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, zëdhënësi Admir Shabani deklaron se për momentin shqyrtojnë mbi 6300 paraqitje të mërgjimtarve, të cilët janë paraqitur për të votuar në diaspor. Sa i përket paraqitjes së qytetarëve nga diaspora, shifrat janë këto, do të thonë gjithsesi janë të paraqitur 6306 qytetarë të Republikës së Maqedonisë të cilët gjenden jashtë vendit, prej të cilëve 5734 fletë paraqitje janë të
pranuara, 133 flet paraqitje janë të refuzuara, ndërsa flet paraqitjet e tjera janë në fazë të përpunimit. Zëdhënësi Shabani thotë se prej në fillim të shqyrtimit publik të listës zgjedhore ka edhe paraqitje të votuesve mërgjimtar, të cilët figurojnë si të kontestuar. Deri tani mundësinë e paraqitjes për verifikim të dhënave e kanë shfrytzuar gjithsej 328 persona, prej të cileve 317 flet paraqitje janë të pranuara, ndërsa flet paraqitje tjera, gjithsesi 11 flet paraqitje janë në fazë të përpunimit. Në lidhje me mërgjimtarët e kontestuar në listën zgjedhore dhe votuesit e diasporës, antari i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve Supia Kupi deklaroi se numri i deritanishëm i paraqitur është i vogël saqë rrezikohet edhe organizimi i zgjedhjeve në diasporë. Andaj, propozoi që Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve të organizojë edhe një konferencë për media që të informojë ata për votimet në diasporë. Në seancën e sotme të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, antarët miratuan edhe udhëzimet për propagandë të partive politike nëpër bilborde dhe media dhe që këto udhëzime të publikohen në web faqen e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Deputetja në Parlamentin Europian Tanja Fajon, gjatë qëndrimit të saj zyrtar në Shkup, ka shprehur përkrahje të plot për prokurorinë speciale, si dhe ka nënvizuar se Maqedonia ka nevojë për ndryshime. Ajo ka takuar përfaqësuesit e partive më të mëdha politike, të cilëve u ka bërë të qartë rëndësinë e zgjedhjeve korrekte dhe demokratike. Eurodeputetja Tanja Fajon, e cila po qëndron për vizit zyrtare në Shkup, thot se vendi ka nevoj për ndryshime. Gjatë vizitës sotme, Fajon ka zhvilluar takim me prokuroren speciale Katica Janeva, të cilës i ka ofruar një mbështetje të tërsishme për punën e saj. Fajon ka folur edhe mbi zgjedhjet e parakoshme parlamentare, duke theksuar se është shumë e rëndësishme që ato të jenë të pranueshme. Thellë shpresoj se do të mund të shohim zgjedhje të drejta, të lira dhe demokratike. Bashkësia ndërkombëtare përfshirë edhe ne nga Parlamenti Europian, nga afër ndjekim çfarë po ndodh në periudhën parazgjedhore dhe gjithashtu në kohë të zgjedhjeve. Mendoj se është shumë e rëndësishme që Maqedonia të realizojë zgjedhje të cilat do të jenë të pranueshme. Ndërkaq në takimin e realizuar me kreun e LSTM-s është biseduar për plane që i ofron kjo parti për një jetë më kualitative në Maqedoni. Sipas kreut të kësaj partie Zoran Zaev, një gjë e tillë mund të sigurohet së bashku me qytetarët me anë të zgjedhjeve të drejta, të rregullta dhe demokratike, të cilat sipas tij duhet të ndodhin në Maqedoni. Sipas Zaevit, ky është një proces shumë i rëndësishëm që do të ndihmojë në rinovimin e të gjitha institucioneve demokratike. Të rinjët po largohen nga shteti për në Europë dhe në botë, pasi nuk kanë punë, e dinë edhe mysafirët tanë të cilët janë të pranishëm këtu, sepse ata të rinjë nuk kanë ekzistencë dhe nuk shojnë ardhmëri këtu. Kjo është sfida i kyçe si qytetarë të ndërgjegjshëm në këtë vend, duhet pa tjetër të ketë ndryshime, Maqedonia që janë për ndryshime. Ky është momenti që së bashku të krijojmë të tashmen dhe të ardhmen për ne, për familjet tanë dhe për shtetin. Nga ana tjetër, për vizit në Shkup ishte edhe përfaqësuesi i Parlamentit Europian Knut Fleckenstein, i cili ka realizuar takim me kreun e BDI Sali Ahmeti. Ahmeti tha se ishte një takim ku është biseduar mbi organizimin e zgjedhjeve të 11 dhjetorit dhe mbi përgjegjësitë që kanë partitë politike për organizimin e një procesi të besueshëm për qytetarët. Të vazhdojmë të punojmë në përmbushjen e agjendave të rëndësishme për vendin tonë, siç është zgjidhja e çështjes emrit, ndihmën që duhet të na japë Bashkimi Europian në drejtim të zbatimit dhe përmbushjes reformave të zotit Pribe, gjithashtu edhe në drejtim të funksionimit të shtetit ligjor, po edhe njëherit duhet që të gjithë partitë politike të angazhohen për ndërtimin e një imazhi sa më të mirë të vendit tonë, të shtetit tonë, me qëllim që të arrijmë aty ku kemi pretendimet tonë. Fleckenstein ka realizuar takime edhe me kreun e PDSH-s Mendu Thaçi. Unë isha shumë i interesuar që të jepet një mesazh qendror, sidomos VMRO-s dhe BDI-s. Ndoshta tash nuk ka vlerësim për përmbushjen e kushteve për rregullshmërinë e zgjedhjeve, po më njëherë pas zgjedhjeve edhe Parlamenti Evropian, edhe Komisioni Evropian do të ketë vlerësim sa ishin zgjedhjet të rregullta apo jo. Gjithashtu bashku pajtuam se prej këtyre zgjedhjeve do të del një qeveri e vërtet reformatore, e cila do të bëjë reforma dhe ta përshpejtoj hapin e integrimit të Maqedonisë drejt strukturave atlantike, euroatlantike. Përfaqësuesit e Parlamentit Evropian kanë realizuar takime edhe me përfaqësues të VMRO të PMN-s.
Rekomandimi kushtëzuar me organizimin e zgjedhjeve të pranueshme dhe raport për plot kritika, sidomos për gjyqësorin, luftën kundër korrupsionit dhe lirinë e shprehjes. Këtë e pret zëvendës kryeministri Ademi nga raporti i progresit, i cili do të publikohet më 9 nëntor. Ademi u shpreh i vetëdijshëm se rekomandimet e kërkuara nga Pribeja nuk janë përmbushur, por për këtë e fajson krizën politike. Maqedonia do të marrë rekomandim të kushtëzuar për fillimin e bisedimeve për aderim në Bashkimin Evropian, kështu theksoi zëvendës kryeministri për Eurointegrim me Arbër Ademi, i cili pret që rekomandimi të kushtëzohet me realizimin e zgjedhjeve të lira dhe demokratike, të pranueshme nga të gjitha palët pjesëmarrëse dhe nga bashkësia ndërkombëtare. Në briefingun e sotëm me gazetarë, zëvendës kryeministri Ademi tha se raporti i si vjetëm i progresit pritet të jetë kritik, sidomos në fushën e sundimit të së drejtës, luftës kundër korrupsionit dhe për lirinë e shprehjes. Sidoqoftë, zëvendës kryeministri Ademi thotë se kritika dhe rekomandimet e Komisionit Evropian do t'i marrin si leksion për të vepruar në të ardhmen. Jemi dëshmitar se në 12 muajt e fundit ishim të penguar nga kriza politike, bisedimet politike që zgjatën shumë, si dhe organizimi zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Kjo do të ndikojë në vlerësimet e Komisionit Evropian. Sigurisht se presim që përveç nëndvizimit arritjeve, që është edhe vetë marrëveshja e përgjinos, të theksohen edhe vërejtjet dhe kritikat. Këtu në fokus pres që të jetë fusha gjyqësorit, lufta kundër korrupsionit dhe liria e shprehjes. Duke folur rreth reformave urgjente të kërkuara nga raporti i Pribes, zëvendës kryeministri nuk precizoi sa janë realizuar në përqindje, por u shprehi vetëdijshëm për ngjecen duke fajsuar krizën politike në periudhën e fundit. Duke folur për gjyqësorin, Ademi tha se është e vërtetë që prokuria speciale përballet me sfida, të cilat i krahasoi me sfidat e sekretariatit të cilin ai e drejton. Është e vërtetë që PSP-ja përballet me sfida. Nuk do të relativizoj problemet e prokurorisë speciale, por edhe ne si sekretariat për çështje evropiane përballemi me sfida. Për shembull, nuk na punon ashensori. Komisioni Evropian do të publikojë raportin e progresit për Maqedoninë më 9 nëntor, ndërsa më 13 dhjetor Këshilli i Ministrave duhet të vendosë nëse do të pranojë rekomandimin eventual të Komisionit Evropian për fillimin e bisedimeve për aderimin e vendit në Bashkimin Evropian. VMRO Popullore Lupço Gjorgjevski, Digniteti Stojan Çangëllovi dhe Partia të Bashkuar për Maqedoninë Lube Boshkovski do të dalin bashkërisht në zgjedhje si opsion i tretë politik në bllokun Maqedonas. Kryetarët e tre partive deklaruan se qëllimi i tyre si bllok i djathtë është të rrëzojnë VMRO DPMN, pasi sipas tyre Maqedonia asnjëherë nuk ka qenë në pozitë më të vështirë se tani. VMRO për Maqedoninë do të jetë koalicioni i radhës që do të konkurrojë në zgjedhjet e parakohshme parlamentare në bllokun Maqedonas. Ky koalicion u nënshkrua sot nga VMRO Popullore e Lupço Gjorgjevskit, nga Partia të Bashkuar për Maqedoninë e Lube Boshkovskit dhe Digniteti i Stojan Çangëllovit. Pas nënshkrimit, priesi i koalicionit, kryetari i VMRO Popullores Lupço Gjorgjevski, tha se në Maqedoni asnjëherë nuk ka pasur më tepër nevojë se tani që të ketë një opsion të tretë politik. Nikush në Maqedonia asnjëherë në Maqedoni nuk ka qenë momenti më serios për një opsion të tretë. VMRO është ideja e tretë autoktone dhe i ftojmë të gjithë të dëshpëruarit nga VMRO DPMN, nga qendra, por edhe e majta, në qovë se shojnë ide më të mirë tek ne, të na bashkangjiten. Stojan Çangëllov deklaroi se u bashkuar kundër VMRO DPMN së Nikola Gruevskit me dy miqë të tij, me të cilët i ka përjetuar edhe momentet më të vështira të Maqedonisë. Thellë në vete dhe krasë të gjitha kontraverziteteve, besoj se bashkë me to, me kryeministrin dhe ministrin tim të vitit 2001, do të arrëzojmë regjimin e Nikola Gruevskit. Lube Boshkovski, tha se me VMRO të pëmënen, Maqedonia është më e rrezikuar se kur dhe qoftë. Në gumina që se prashuvat... Shumë do të pyetem pse nevojitet tani opsioni i tretë. Vallë Maqedonia nuk është e kërcënuar tani, vallë të drejtat dhe lirit e njeriut nuk janë të rezikuara, vallë nuk janë të rezikuar parimet thelbësore të VMRO-s para interesave personale, andaj është e nevojshme e reja VMRO për Maqedoninë. Në lidhje me garën në zgjedhje nga koalicioni VMRO për Maqedoninë, thanë se janë duke punuar edhe në përfilimin e listave zgjedhore, të cilat së shpejti do t'i bëjnë publike. Në emisionin Arena u diskutua mbi fushatën zgjedhore, të ftuarit profesori universitar Ylber Sela dhe analisti politik Albert Hani thanë se edhe kjo fushat do të ngjajë fushatave tjera ku pritet të ketë fjalor të ashpër të politikanëve, ndërsa shpreson që mos të ndodhin incidente si në të kaluarën për të mos dëmtuar imazhin e shqiptarëve. Edhe kjo fushat zgjedhore do t'i ketë karakteristikat si kurse fushata tjera, duke pasur parasysh faktin se shumë aktor politik tashmë janë të njëti që kanë marrë pjesë në zgjedhjet e kaluara.
Kështu tha profesori universitar Ylber Sela në emisionin Arena, i cili tha se megjithat shpreson se gjëra do të ndryshojnë dhe të tejkalojnë problemet me të cilat ballafaqohen partitë politike shqiptare, por edhe vendi të del nga kriza politike. Kjo lën përshtypje që kjo fushat po është vetë e ashpër, fjalor shumë të ashpër politik, por ajo që nuk do doja që të mos përsëritet viti 2008, sepse do të ishte dëmshme për imazhin e shqiptarëve. Qoftë në aspekt mbrojtshëm, qoftë në aspekt ndërkombëtar. Ndërkaq, analisti politik Albert Hani tha se nëse gjatë kësaj fushate parazgjedhore përdoret nxitja urrejtjes ndëretnike dhe ndërfetare, do të jetë e vështirë që thellimi vazhdueshëm i krizës të tejkalohet. Duke folur mbi koalicionime tek partitë politike shqiptare, Hani tha se po ndodhin koalicionime jo të natyrshme e që sipas tij më vonë mund të na lindin probleme nga të cilat nuk do të dimë se si të dalim. Për mua nuk është problem, më thënë, përçarja e votave, sepse nënkupton një zhvillim të madh, një progres të madh në kulturën politike. Më tepër e kisha thënë këtu, e kisha theksuar elementin ose frikën që do të kishte ardhur te mua për nga fakti se kemi bashkime ose koalicione të panatyrshme. Keni parti politike që cila proklamon nga njëra anë kutati federalizëm, nga anë tjetër parti e cila proklamon elemente qytetare. Mes tjerash gjatë debatit, profesori universitar Sela tha se nëse shqiptarët janë të pakënaqur nga partia në pushtet, nuk është e mirë që të votojnë ndonjë parti maqedonase, duke pasur tashmë opsion siç është edhe Lëvizja Besa apo Alianca për Shqiptarët. Policia vazhdon me hetimet për dyshimin e keqtrajtimit të fëmijës 2-vjeçar në Qerdhen Fidani. Tashmë në terren ka dalë edhe prokurori publik i cili po bashkon të gjitha pjesët e mundshme të rastit. Fëmija është kontrolluar fillimisht në psikolog e më pas edhe janë marrë monstrat e gjakut dhe do t'i bëhen analiza shtesë në mjekësi ligjore. Ministria e Punëve të Brendshme është duke hetuar shkaqet e plagëve në trupin e 2-vjeçarit nga Shkupi, për të cilin prindi i tij Astrit Iljazi kishte dyshime se është keq trajtuar nga ndonjë prej edukatorëve në Qerdhen Fidani. Nga Ministria e Punëve të Brendshme na njoftuan se tashmë është angazhuar edhe prokurori publik, i cili po merret me të gjitha mundësitë. Prindi i fëmijës Astrit Iljazi na njoftoi se në vend që t'i bëhet ekspertizë mjekësore në plagët e marra në trup, fëmija 2-vjeçar është dërguar në psikolog për t'ia kontrolluar gjendjen emocionale. Me të parë fëmijën, psikologu ka thënë se ai nuk duhet sjell aty, por duhet dërguar në mjek të posaçëm ligjor. Fëmijës 2-vjeçar janë marrë edhe mostrat e gjakut për të parë mostrastësisht ka qenë i sëmurë nga ndonjë grip ose alergji, por rezultatet kanë dalë negative. Prindi i tij tha se është i gatshëm që ta dërgoj fëmijën në çfarëdo kontrolli, vetëm për të ardhur deri tek e vërteta. Prindi Astrit Iljazi për televizionin Shenja tha se ka angazhuar edhe mjek privat për të verifikuar shkaqet e mavjosjes dhe plagëve të gjetura në trupin e tij. Nga ana tjetër edhe Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, por edhe Ministria e Brendshme, thonë se hetimi akoma po vijon, deri të zbardhen të gjitha detajet dhe rrethanat. Nëse konfirmohet se shenjat e keqtrajtimit në trupin e 2-vjeçarit vinë si rezultati dhunës në Qerdhe, përgjegjësi duhet të barti jo vetëm ushtruesit e dhunës, por edhe përgjegjësit në institucione. Kështu vlerësoi psikologu Migjena Mzaj, i cili thotë se në rast të tillë do të konfirmohet se sistemi nuk funksionon. Nëse konfirmohen dyshimet për keqtrajtimin e fëmijut në Qerdhe, do të ishte shumë e tmerrshme, sidomos për prindin, kështu deklaron psikologu Migjena Mzaj, por sipas tij në përgjithësi në Qerdhe tona mungon qasja e edukatorëve. Besoj do të jetë tmerrshme, sidomos nga ana e prindit. Edhe si prit, mungon në përgjithësi qasja në Qerdhe tona me fëmijën, qasja e duhur me fëmijën, sidomos në raport me prindin. Besoj që mungon qasja e duhur mes edukatorës edhe mësuesit, edhe prindit, fal. Kjo i atribuat edhe edukimeve që kanë sigurisht. Nuk e di a kanë edukime para prake, nuk e di që kanë të kryrë. Por përgjegjësi për këtë shton Matej Ai, nuk duhet të ketë vetëm personi, por duhet të mbajnë edhe institucionet, pasi kjo vjen si rezultati mos funksionimit të sistemit. Pasi kriteret e përzgjedhjes janë të çuditshme në njëra anë, gjithashtu nuk duhet të hyjë në këtë pjesë të politikës, por që them, faji gjithmonë, çfarëdo që të jetë, është te sistemi. Nuk funksionon sistemi ashtu siç duhet. Në që se shqipë në Zvicër, në Gjermani, nuk është se do fëmijë në i me cilin punon, base e do, po, jo do mos dëshmërisht do të doj, mi po ka një program, ka një sistem të cilit i përkushtohet,
ka një program pune, prej kësaj ore deri në këtë orë e kam këtë, prej kësaj ore deri në këtë orë e kam këtë, edhe sigurisht pagohet për atë që është. Mirpo, e që thash, është edhe përgjegjësinë nuk kanë individi, ka institucioni, ka sistemi në përgjegjësi. Amzaj Matej ka theksuar se një gjë tjetër që është shumë shqetësuese është se tek ne në pedagogjik orientohen nxënësit më të dobët. Në pedagogji shkojnë kryesisht nxënësit e dobët. Flas për tenin Maqedoni. Kjo është edhe besoj edhe statistikisht është vërtetuar, kam lexuar një punim diplome për këtë. Që nxënësit më të dobët orientimin e kanë në pedagogji, nuk e di arsye pse. Po si ka mundësi që është profesioni më fisnik, dedikimi për të edhe për zgjedhja për të mos jetë me aq fisnikëri dhe me aq kujdesje. Sipas Amzajt, fëmijët që keq trajtohen fizikisht por edhe psiqikisht mund të kenë pasoja shumë serioze në të ardhmen. Ish drejtori i Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim, Sasho Mjaukov, është paraqitur në prokurorinë speciale për t'u marrë në pyetje. Për dallim prej dje kur shkoi në gjykatën themelore, Mjaukov sot pozoi para gazetarëve dhe hyni në ndërtesën e speciales me truprohet e tij. Pas 2 orëve marrje në pyetje në hapësirat e prokurorisë speciale publike, i shefi i DZK-s Sasho Mjaukov është larguar në shoqërimin e avokatit Nikola Dudevski. Ai ishte ftuar që të deklarohet në lidhje me rastin tortura të cilën kjo prokuroria ka iniciuar në lidhje me arrestimin e liderit të partisë të bashkuar për Maqedoninë Lube Boshkovski një ditë pas zgjedhjeve në vitin 2011. Për posë Mjaukovit në këtë rast të dyshuar janë edhe komandanti njësitit special Alfa Ivica Antevski Puki dhe pjestar të tjerë të këti njësiti. Ata ngarkohen për veprim çnjërzor. Gjykata u ka ndëruar vendin e paraburgimit 8 të dyshuarve në rastin e Kumanovës, kjo për arsye sigurie dhe në mënyrë të shpejtë. 4 janë transferuar në Prilep, nga Prilepi në Ohër dhe 4 nga Manastiri në Prilep. Ende nuk dihen emrat e personave të transferuar. 8 të akuzuarve në rastin e Kumanovës u ka ndëruar burgjet, 4 të burgosur që vuanin para burgimi në burgun e Prilepit, i kanë transferuar në Ohër dhe 4 të manastirit i kanë dërguar në Prilep. Këtë informat për televizionin Shenja e konfirmoi gjykata themelore Shkupi 1. Nga gjykata nuk i bën të ditur shkaqet, por avokatja mbrojtëse Artene Ademi tha se arsyetimi i gjykatës ka qenë për shkaqe sigurie dhe asgjë më tepër. Askush nuk i tregon as emrat e personave të transferuar. Duke marë parasysh në djeshmërin e rastit dhe masat e sigurisë të cilat po indërmarin institucionet, mund të ju informojmë se gjykatësi Lëndës e kontrolon dhe cakton masën e paraburgimit. Gjykatësi ka dhënë urdhër për transferimin e 4 personave prej një burgu në një burg tjetër dhe 4 të tjerëve prej një burgu në një burg tjetër, ku ata do të vazhdojnë të kryejnë paraburgimin. Thuhet në përgjigjen e gjykatës themelore për televizionin Shenja. Kontaktuam edhe prokurorin themelore të Shkupit, por ata thanë se përgjegjëse për këtë temë është drejtoria për kryerjen e sanksioneve. Në mënyrë që të merrni përgjigje më relevante, ju drejtojmë deri tek drejtoria për kryerjen e sanksioneve, e cila është kompetente për këtë temë. Në Ohër ku janë transferuar një pjesë të burgosurve, tashmë objektet kyçe janë bllokuar nga policia, e cila nuk lejon dalim dhe as afrim. Nga burgu i Ohrit nuk deshën të japin asnjë detaj lidhur me personat e sjellur të grupit të Kumanovës. Pas lajmit për zhvendosjen e të akuzuarve për rastin e Kumanovës, ka reaguar edhe Këshilli i familjarëve të paraburgosurve për këtë rast. Të shqetësuar të masë me vendimet misterioze, deri diku edhe absurde të institucioneve të drejtësisë në Maqedoni për transferimin e të paraburgosurve nga një burg në tjetrin pa paralajmëruar të burgosurit e madje as avokatët e tyre. Bëhet e ditur se ky transfer ka ndodhur dje, të burgosurit po ktheheshin nga seanca e radhës e mbajtur në gjykatën e Shkupit, por destinacioni i kthimit të burgosurve ishte tjetër. Sot na shqetëson fakti edhe më tepër, pse disa të burgosurve u është lejuar vizita në burgje ku janë transferuar nga avokatët e disa të tjerëve jo. Kërkojmë nga Ministria e Drejtësisë dhe ajo brendshme Maqedonisë të vëzhgojnë nga afër këtë rast për të parë se cili është qëllimi i këtij transferimi, si dhe a janë duke u respektuar të drejtat e të burgosurve. Ne si familjar jemi të shqetësuar për shëndetin e tyre fizik dhe mendor, sepse ndaj djemve tanë nga dita e parë deri më sot është ushtruar lloj-lloj torture. Kërkojmë edhe nga ambasada e Kosovës të vizitojë qytetarët e saj, sepse ky është obligim kushtetuese njerëzore dhe pse për kushtimin e saj lë për të dëshiruar, duke marrë parasysh mungesat e saj të shpeshta edhe në seanca gjyqësore të rastit të Kumanovës.
Bëjmë apel edhe te organizatat ndërkombëtare që veprojnë në Maqedoni, si dhe te avokati i popullit, të shtrinë autoritetin dhe të kryen përgjegjësitë e veta ndaj njerëzve që ushqilen të drejtat themelore, thuhet në komunikatën e familjarëve. Ditmir Bushati tha se çështja Çame nuk mund të zgjidhet me kërcënime, por mbi bazë të parimeve ndërkombëtare. Në sulmin terrorist në Diyarbakır të Turqisë të kryer mëngjesin e sotëm, kanë humbur jetën 8 persona. Eci më the me zhvillimet nga rajoni dhe bota, gjatë një konference për shtyp me homologun e tij Ukrainas, Pavlo Klimkin, ministri jashtëm Ditmir Bushati, tha se çështja Çame nuk mund të zgjidhet me kërcënime, por mbi bazë të parimeve ndërkombëtare. Kryediplomati shqiptar, duke u ndalur në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë, ka theksuar se Shqipëria është e palëkundur për të qenë një vend që do të vijojë të kultivojë një qasje pozitive në rajon. Sipas tij, Shqipëria i ka shfaqur qartë të gjitha pozicionet dhe pikpamjet për çështjet e mbartura me Greqinë, duke shtuar se synohet të zgjidhen edhe trajtohen në kuadër të vlerave evropiane dhe të drejtës ndërkombëtare. Shqipëria është e palëkundur për të qenë një vend inspirues i politikës së mirë, të drejtë dhe të ndeshme mbi bazën e ndërsjellës me fqinë tanë dhe është një vend i cili do të vazhdojë të kultivojë këtë përqasje në rajon, tha Bushati. Kryeministri i Turqisë Binali Yıldırım deklaroi në Stamboll se në sulmin terrorist në Diyarbakır të kryer mëngjesin e sotëm kanë humbur jetën 8 persona, raporton agjencia Anadolu. Organizata separatiste sëri shfaqi fytyrën tinzare të saj. Është aktivizuar një automobil bombi vendosur në hyrje të ndërtesës së forcave speciale, ku ka pasur edhe qytetar të cilët kanë qenë duke shkuar në punë, si dhe fëmijë rrugës për në shkollë, tha Yıldırım. Ai ka shtuar se në mesin e të vrarëve janë dy policë në teknik, një teknik dhe 5 qytetar. Sipas tij është neutralizuar një terrorist. Kryeministri i Turqisë njoftoi se nga rreth 100 të plagosur, 93 janë dërguar në spital. Parlamenti i Austrisë është pushtuar nga flakët e zjarrit që ka shpërthyer mëngjesin e sotëm. Dymi ka qenë i madh, duke shkaktuar panik të shumë banorë të Vienës. Zëdhënës i zjarfikësve të kryeqytetit austriak tha se flakët u vunë shpejt nën kontroll. Ai shtoi se ishin qytetarët që njoftuan zjarfikësit rreth orës 6:30 minuta. Ata raportuan se po shihnin flak dhe tym nga ndërtesa e parlamentit. Zëdhënës i zjarfikësis tha se ishte ende herët për të folur se çfarë shkaktoi zjarrin. Ndërtesa e parlamentit austriak është ndërtuar në shekullin e 19. Rreth 3.000 persona janë evakuar nga kampi i refugjatëve në afërsi të stacionit të metros Stalingrad në veri të Parisit. Kampi i improvizuar i refugjatëve gjendet në stacionin e metros Stalingrad në Paris, ndërsa rreth 3.000 persona që gjendeshin në të me autobus janë transferuar në kampet e tjera të refugjatëve në vendet të ndryshme të këtij vendi. Evakuimin e përcolli dhe prefekti i Parisit, Jean-François, refugjatët kryesisht nga Eritrea, Sudani dhe Afganistani e bën këtë kamp në stacionin metros në mars të këtij viti pasi u shemb kampi në Calais. Në Halep të Sirisë sot në mëngjes ka hyrë në fuqi pauza humanitare e cila do të jetë e vlefshme për 10 orë. Pauza humanitare do të zgjas mes orës 9 dhe 19. Qëllimi i kësaj pauze është parandalimi i vuajtjeve të civilve, ndërsa do të hapen edhe 8 korridore humanitare, prej tyre 6 për civil dhe 2 për grupet e armatosura. Më herët Igor Konashenkov, zëdhënës i Ministrisë Ruse të Mbrojtjes, njoftoi se Rusia dhe regjimi i presidentit sirian Bashar al-Assad janë të gatshëm për ndërprerje të sulmeve ajrore në Halep,
të ashtu quajtur paus humanitare përveç marrjes së garancive të organizatave ndërkombëtare për gatishmërinë që të evakuon civilët. Ministria ruse e mbrojtjes më 20 tetor mori vendim për vendosjen e pauzës humanitare, gjatë së cilës nuk do të kryen sulme ajrore në Halep për të mundësuar evakuimin e civilëve në këtë qytet dhe tërheqjen e grupeve të armatosura opozitare në Idlib. Faleminderit për vëmendjen e shkuar së ndëruar, natën e mirë.